6 besimtarë të xhamisë rrugës Kavajës u qelluan me thik ndërsa kishin mbaruar faljen. Sulmi ndodhi në orën 14:30 minuta pikërisht këtu në hollin e xhamisë së njohur të Dine Hoxhës në Tiranë. Dhe autori i sulmit është 34 vjeçari nga Burreli, Rudolf Nikolli, i armatosur me një thik në dorë. Ai ka ardhur dhe ka qelluar besimtarët pa dallim. Më pas ka dalë në rrugë duke qelluar edhe kalimtarët, por pjesa tjetër e besimtarve dhe kalimtarve e kanë ndjekur dhe blokuar atë. Unë isha duke blej numër telefonit djalit tim, edhe po shifshin qytetarë që po ikshin kështu me rrugë sikur me pasarën e bombë. I thosh, hajde çon çka bova kjo ose rri rri thosh shumë tim se instinkti i prindit. Edhe vjen un këtu ke ky dyqani aty, ke pizzeria Allah aty ishte tu therr njonën atë Donaldin ky. Ana un var çe boti më doli një zog kështu edhe i thosh këtu këtu ku jena ne tani ishte i vllai tjetër. I thash, kapë më shpejt dili para unë dola ne, dola ty e kapë më sana e rrafemi çik. Ka gjë morëm të thikën, erdhi policia mas 5-6 minutësh. Kush e njoftoi policin ju? Se di fare qytetarët e Bursisë u bë panikë, pastaj qytetarët u mblodh, ishte rrëmuaj kaos. Ishte kaos i madh. Bëri rezistencë? Jo fare, absolutisht. S'boni fare rezistencë. Ju hudhëm me kapëm me neutralizum, i morëm thikën, edhe ka një i thotë vetëm mos mëngjoni, mos mëngjoni, ishte tipi pa përgjeshëm këtu. Ndalimi 34 vjeçarit u bë pikërisht pranë kësaj peme këtu. Dhe pas disa minutash, kaosi dhe dhune ndaj agresorit, mbërrin edhe policia e cila e largoi me shpejtësi sulmuesin. Ndërkaq, të plagosurit në xhamin e Dine Hoxhës u dërguan me urgjencë në spitalin ushtarak në Tiranë. Dhe njëri prej tyre është në gjendje më të rëndë shëndetësore, por jashtë rrezikut për jetën. I plagosur mbeti edhe një pronari i një picerie këtu pranë, si edhe një kalimtar i rastit. Autori i sulmit kishte qenë në kërkim që prej muajit mars për shkak sepse ai kishte plagosur me thik një mikun e tij, të afërm të 34 vjeçarit. Tregojnë se ai ka pasur probleme të shëndetit mendor që pas kthimit nga emigracioni. Disa herë ka pasur probleme edhe me dhunën në familje dhe ndaj të tjerëve.